الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام سلاتيام نورا تفون زيم سلاتيام دير تشاهاف الرزق نشفار نير نيفا شكا دوهت نيت بايم تشا الله تعالى من درو جاميم تون سي اندفيد اذا سي كوليكتيفا بسي شوشري Sa herë që i shqeqan, vendet ku kanë sundu musliman, në të vendet nuk ka pas lufta. Me shekë, 800 vjetë kanë qenë musliman, 807 vjetë kanë qenë spaj, 8 shekuj radhas nuk ka pas hiq lufta më rëndë. Civilizimi për në djemborë 100 vjetë të fundit, apo nëse i marim 5 shekuj të fundit, shqeqani sa zullumin, sa gjakun e kader, për me pushtu tokat të njështë. 160 milion zezat të Afrikës i kanë marë për mi që në për kontinente që i kanë vjetë. Amerika është kontinenti vjedhur i Evropianëve. Australia është kontinenti vjedhur i Evropianëve. Antarktiku njëjtë. E sa ishuj të tjerë. Dhe ata kur vjedhin, kush nuk ju thotë kini vjedhë? Me pa, me vjedh një shqiptari në gratë, një televizor e qesin në televizor, se ky po vjedh dhe shqiptarët vjedhë. Falëndërimet i takojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu, salavatet dhe salamet, duat tona më të mira janë për dashurin tonë dhe dashurin Allahut, Muhammedin, të birin Abdullahut, Ali Bejtin, familjen e ti të pastërt, sahabët shokët e ti të ndërum, salavatet dhe salamet janë edhe për gjithë ata, cilët pasojnë rrugën e Kur'anit dhe sunetit pasët Muhammed Mustafas deri në ditën e gjykimit. Nderuam vëllezër xhamatlin, Allahu Gjalla Shanuhu se cilët personja ka shkru riskon sa do da ketë në dynja. Dhe ka thonë Muhammedi Alehi Salatu Veselam, nuk vdes as njeri për jush deri sa nuk e hargjën riskon e vetë për kësaj dynjaj. As njani prej neve nuk do të dalim prej kësaj bote deri sa nuk e hargjëm riskon që Allah na ka shkru ose furnizimin. Mirë po, furnizimi ndaj njeriut nuk është gjithë njësaj. Dikush e ka riskon më të tepërt, dikush e ka më të pakt. Mi po që në dy rastet Allahu Teala që të dy personat i sprovon. Sprovon Allahu Teala kur të ka dhanë ma shumë, dënë me të pa, a ki me kry obligimin të në kërshi Allahu Teala me dhanë zeqatin me ndihmu të varfurin. Sprovon kur të ka dhanë më pak, se sa që i pletson nevojet e tua normale, për me të provu, a ki me qenë i durushëm, në këtë sprov të furnizimin që Allah i ti kanal furnizimet e tua apo kime qena i cili ka me fojë fjalë që i dhrejnë Allahun Teala apo kime qena ai i cili detyrohet me shku dhe me vjedh me marë kamat dhe me bë pun të tjera të këqija që i dhrejnë Allahun Teala por risku gjatë tër jetës ka baticat dhe zbaticat e vetë. Në herë dvjen më tepër, në herë dvjen më pak. Këto ditë në cilët gjindemi, jenë ditë në cina shumicës populatës tonë, jenë byllë dyrt e risku të mjaftush. Dhe është një luftë e madhe për mbijetesë. Andaj edhe i shojmë pak nacitë e qytetarve për ngritjet e pagave në sektorin shoqëronë, e heq në pozit, më të voliqme nuk është të vaj privat. Dhe që të gjithë njerëzit kërkojnë një standart më të mirë. Në herë edhe pse janë mirë, din shpesh herë, jo në herë, po shpesh herë me qenë jo falendarus, ndaj Allahu Teala dhe me pas synin e unët, ashtu si që ka porosit Rasulullah s.a.s. kur ka thonë, që di është ka thonë me njerën
nuk e ngin synin e ti edhe nëse e jep një lugin me ari e lyp të dytën dhe nuk e ngin synin e ti përveç se dheu derin vdekje njëri është jumët gjithë një mendon se s'ka bo kur gjo e ka shpin lyp edhe një ka tok lyp me shtu ka dyqan lyp me bo fabrik ka kerë lyp edhe një matë mirë ka gjithë një lyp ende më tepër dhe kështu kjo lakmi e njeriut shpesh herë di me qenë sebeb që njëri me anashkalu namazin e ti për zeqatin s'po flasë shumica dërmuse e muslimanve të ne zeqatin veç e din që ekziston diçka i qytur zeqat lakmi e tepër mas dynjaz e bën që njëri mës me shku në haq mës me kry obligimin e haqit dhe të gjitha këto kanë bërë që të na bëjnë një shoqëri e cila është materializu për së tepërmi dhe vlerat e veta shoqërore i ka anashkalu dhe i ka lanë anash. Cilat janë mënyrat e furnizimit, cilat janë dyrt që e hapin riskun, në qëfar mënyrë neve, qëka duhet ne të bëjmë që Allahu Teala me ndru gjendjen tonë si individ edhe si kolektiva po si shoqëri. Allahu Teala, kur muslimanët e parë, sahabët, ju përkushtuan me tërë qenjen e vetë, dhe mendjen e vetë, dhe shpirtin e vetë, zotit tyne, Allahu Teala u anashtroi tokën, dhe bëj që të përuleshin dhe të përkuleshin para tyne dhe gjunjëzoheshin edhe imperatorit e mdhaja të kohës së tyre, imperatoria Bizantine dhe Persiane që me shekuj kishin ndejt si imperatori kur erdh islami, kur erdhën robrit të cilët ju nështruun Allahut, Allah i nështrej armiqët Allahit para gjujve tyne. Nëse dojmë na me qenë edhe një herë zotritë dynjas ashtu si që kanë qenë musliman dhe kur kanë qenë musliman zotnit dynjas ka pas konflikte sa herë që i shiqen vendet ku kanë sundu musliman, në të vendet nuk ka pas lufta, me shekuj. 800 vjetë kanë qenë musliman, 807 vjetë kanë qenë spaj, 8 shekuj radhas nuk ka pas hiq lufta më rendë. 500 e kusur vjetë kanë qenë Osmanlit në Balkan, ka pas beteja të vogla, por jo luftra të mdhaj. Civilizimi perëndimor 100 vjetë të fundit, apo nëse i marim 5 shekuj të fundit, që qanë i sa zullumin, sa gjakun e ka derdh, për me pushtu tokat të njerëzve. 160 milion zezak të Afrikës i kanë marë për mi qu në për kontinente që i kanë vjedhë. Amerika është kontinenti vjedhur i Evropianve. Australia është kontinenti vjedhur i Evropianve. Antarktiku njëjt. E sa ishuj të tjerë. Dhe ata kur vjedhin, kush nuk ju thot kini vjedhë? Me pa, me vjetë një shqiptarin ngratë, një televizor e qesin një televizor se ky po vjetë dhe shqiptarët vjedhin. Nësa ata vjedhin ende e kësaj dite vazhdojnë me eksploatu tokën Afrikanë. Dhe në vendet cilët kanë qenë koloni të perëndimit kur mos ka lulzua i vend. Ku ka shkel kama e perëndimit, a i vend ma nuk ka lulzu nëse ka ndalë perëndimor për atytë. Që në shambullin e Indisë, që në shembullin e Afrikës. Vetëm nëse jenë ata aty, a i vend është i ullëzu. Nëse del, a i vend është i shkretu. E kundër të asaj që kanë bënë muslimanët. Vendi ma i ullëzu në Evropë, ka qenë Andaluzia, ku 800 vjetë kanë qenë muslimanët, sundimtar të asaj tokë. Vendi ma i ullëzu ka qenë Balkanin me sjetë, kur Evropa i mbyste njerës të dijes, kur Parizi nuk din të qka është kanalizimi, qyteti yënë Prizreni ka pas hamam dhe ka pas kanalizimin e vetë. Dhe simbol komtare kanë shalin frances përshkak se nuk kanë pas kanalizim të qyteti dhe kur kanë kalu pranë vendeve ku i kanë pas vecet publike është da shalin me vunë për ere se keqë. Kësi civilizimi kanë pas musliman, kërë jënë konë musliman. Ama muslimant e sotit, kur kanë fillu me imitu, jo muslimant, zotin a e ka thuj qafën edhe veç ku kasim, o ku ku për ne, që kanë a gjithë. Kur kem njës, me i festu, Shën Valentinat në jënë shtu, që kur orizimet. Hatri Shën Valentinit. Dhe tash, për shamu për vrej, në perëndim, në Amerikë,
lëvizje të mëdhaja popullore kundër festimit dhe komercializimit të shënvenditimit. Dhe ata janë që qajni ka bëni. Islami festën e dashninë se ka bë për një jetë të tërë. Muslimani e dënë grune vetë të një jetën. Muslimani jep hedije jo një ditë, të një jetën. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të haddu, të habbu, i jep një hedije duhni ndërmjet vete. Na jemi musliman. Te ne nuk ka ditë nënës, ditë të gruz, ditë të babës, te na ka jetë për nënën, jetë për babën, jetë për grunë, jetë për evladin. Ta një jetë neve i krymë obligime ndaj dashamirëve tonë, se kemi obligim fetar dhe sistemin e jetës e kemi ta një jetë. Ama cirkus me vë, ka një ditë, komersializim të ndjenjave të njerëzve veç për shit blere, këtë se kanë bo kur muslimanët. Allah e për me tashtu riskën vlaja mi dashur, ti duhesh mas pari të kesh besim në Zotin tënë, ta din Allahun, imani është shumë bërëndësi, ta din se një për e emreve të Allahut është Ar-Razzaq, furnizus. Allahu është që është furnizus. Mikailin e ka kriju një melek të posat që puna e cilit është me e prunë riskën në ftyrë tokës dhe mi furnizu banorët e tokës. Njerëz, hajvan, gjin, shpez, insekte dhe çdo gjallesë tjetër. Ky melek e ka për obligim me i furnizu të gjitha gjallesat e Allahu Teala me rrezikun që u ka caktuar Allahu Teala. Po ashtu e kemi një derë nalt në qiell, prej cilit na zbret caktimi i rrezikut të Allahu Teala. Dhe ajo derë mbetet qelë për ty. Momenti kur ti del në dynjë, derisa të vdes e ki atë derë qelë. Kur të vdes, mbyllën dy dyrët e qilit, derat që kanë zbrit risku i Allahut dhe derat që janë ngrit veprat e tua drejt Allahut Taala. Dhe kur të vdes, mbyllën të dy dyrët. Edhe dera e riskut, edhe dera e duave, lutjeve tona, edhe punëve tona të mira që i kemë bo për hirtë Allahu Teala. Pra ndaj, imani është shumë faktor me nëndësi që Allah me ndryshu gjendjen tonë. Po ashtu e listikame, që ndryshmëria në fej, njëri me qenë gjithë një stabil në fej, i ki disa njës të cilët jënë mirë, kur jënë mirë. Mirë po pak me bo, mjë prish gjendja ekonomikë, pak zote me sprovu me nej smuje, me nej problem financiar, e sheh të regon labilitet, pa që ndryshmërin fe, edhe fillon me nëherë me for fjalë që i dhënojnë Allahun Teala. Ose e kundërta. Nëse Allah i jep më tepër, se sa që i ka nevojat, e sheh me nëherë të hargjojat pasurin në sende që i dhënojnë Allahun Teala. Ose shkon mas femnëve, ose lunë kumorë, ose shkon në për detën dhe plajë, ku e idhënon Allahun Teala, e masne Allah i kur e me prej dorës, idhënot me Zotin dhe vetë. Allah i ty pse me dhënë, nëse ti si ke dhënë robët Allahun Teala? Pse ne me e pasë riskun, pse ne me e pasë riskun, nëse ne hiç nuk e kem shpëndar riskun, e Allahun Teala ndaj atyne të cilët Allahun Teala i ka sprovu. Sot e ka sprovu vlaun tëndë, këshin tëndë, shokun tëndë, akraban tëndë, muslimanin. Nesët sprovon ty edhe mu. E jeta është për plët kësi shemboj. Deri dje ag, sot fukara. Deri dje fukara, sot ag. Allah e ndryshën në gjendjen e njëzë, ko pas ko. Dikush hyp, e dikush zhdryp dhe e nasjeltës. Sikur që dikush vdes, e dikush lind. Dhe kompenzohet ajo humbje e ti. Andaj, el istikama, që ndryshmëria në fej është shumë faktor, berëndësi për furnizim të qëndrushëm nga në lautar. Muslimani i mirë, gjithë një adhërën në lautar. Kur ka është falenderus, kur nuk ka është i durushëm. Dhe sabëlli dhe i lypë për lautar. E thotë Allahu Gjellëshanuhu si kur të besonin Allahum si duhet dhe të kishin istikame në rrugën e drejt, ne pa dyshim që do të dhuronim aty në uj apo shi me bollëk. Allah i bëdhe, për të kishin pas që ndryshmërin fe njerëzit, neve kishin mjë dhonë aty në uj me bollëk. E uj është faktori kryesor që njerëzit mi pas tokat e ty në
të bollshme me bereqetit Allahu Teala, kur zbret në sasit normal, se uji din me qenë edhe faktor shkatrus, kur ti nuk e ke dhënë zeqatin dhe nuk e qenë falenderuz ndaj Allahu Teala, atëherë çaj uji, që ta ka rrit që atë bim është në gjendje dhe me ta shkatru, sikur që i pam diku mbi 10 milion euro vetëm në qytetin Antalya të Turqisë, për një ditë të shirave dhe erneve që ranë tëne, shkatroj të gjitha prodhimet bujqësore në përserat që i kishtë edhe u bë, sebeb që 2-3 fish të qohën qmimet e perimeve në Turqi. Sigurisht se kjo kam u reflektu edhe në vendin tonë, që është një për importusve të perimeve në gjatë sezonit dimror. Nëse ti nuk falenderon Allahin, Allahu Teala dërgon ty gjanat të cilat ty të idhnejnë. Po ashtu, takvallëki, respektimi ytë, precizi reglave të Allahit, është për sebepave që Allahit me qurë risk. A nuk thotë Allahu Teala, wa ma yattaqi Allaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Dhe kush i frikësohet Allahut, kush ka takvallëk, kush i takvallëk që ka është, mi kry urnat e Allahut dhe të pejgamberit al-Islam, dhe mi u largu ndalesave të Allahut dhe të pejgamberit al-Islam. Që kjo është takvallëk? Nuk ka filozofi. Nëse të ka urdhru për Allahut dhe pejgamberit al-Islam, zbatoje. Nëse të ka ndalu një qështje, një fjallë, një punë, largoju ndalesës Allahut dhe kjo quhet frikë, respekt, ose takvallëk ndaj Allahut azza wa jall. Thotë Allahu Teala, si kur banorët e qytetit të kishin takva, të regon për popo që ishin për para neve, për umetet para neve, që e kishin hub frigën Allahu Teala, si kur që pëshohim edhe sot shumë bashkon bastonë, cilët e kanë hub frigën Allahu Teala, e kanë hub turpin kërshë Allahu Teala, për ta nuk është më rëndësi a është haram, a është halal alkoholi, a është halal apo haram shitblerje alkoholit, apo e drogës, apo e cigarës, për ta është më rëndësi me ardhë deri te fitimi i shpejtë. Nuk është më rëndësi a është halal apo haram zinaja, për shumicën e trive është më rëndësi me bë zefk, me bë epshin, me knaq epshin e tyne. E kur të mungon takvallëk, i thotë Allahu Teala, sikur banorët e qytetit kishin takva, me siguri që ne do t'u aqelnim bereqetet e qilit edhe tokës. Takvallëki, një ümmet që falë namaz, që jep zeqat, që i sheh kalablak, presin rënë më shku, mësafir të Allahit në qabe, që agjërën të tërë, që alkoholi nuk ka vend që të qërinë e tëne, qërë Allahit që fa bereqet e jep ati vendit, sa Allahit po garantan. Me pas takvallëk, thot kisha mjë uqel juve bereqetet e qilit edhe të tokës. Edhe uj me të ardhi bëllë shumë prej naltit, po edhe toka me të dhënë bereqet shumë ma kvalitet, e ma të mirë, e ma të bolëshëm sësa që e kemi. Por, thotë Allahu Teala, ata i përgënjështruan dërgumit që ne i morëm, dhe kështu që ne i morëm ata me ndenim për atë që ka banin. Ama, këta nuk e ngunë fjallën Allahu Teala, nuk e ngunë pejgamberin Allahu Teala, sa e që nuk ngohën uzimet Allahu dhe të pejgamberve të Allahu, vjen dënimi. Dënimi mund me qenë me tërmet, dënimi mund me qenë me uj, dënimi mund me qenë me erë, dënimi mund me qenë me të largimit dinit, premesit të. Mu bo shëqëri laike ateiste që del kërshi gjdo sendit të qujtur fej. Del kërshi e zonit, kërshi gjamis, lype një dyqan, një restoran me e bo me raki, zhvillim turizmit vendor, këtë kanë me dhënë le. Lype një gjamin, shëdërvan me ndreq, kush s'ka me dhënë le? Ose konkretisht në Prishtinë. Katedralë ndreqet kishë, qka të donë lypë? Edhe shkollat prishën, gjamin, që 11 vjetë mas luftës, ende nuk ka leje në Prishtinë për më ndërtu gjamin. Allah i në rujtë, këto mund me qesë sebepe të shkatrimit këti vendit. E para disa ditët, dje par dje, u bon malëzi për shamën tërmet. U bon maherën Macedoni, u bon Shqipëri, u bon Greqi. Apo sile të kolla, një dit mund me ta mshu ty dhe mu. Me gjithë të gjuna, edhe hiqë më su që ditni. Ne këtu jemi të trumbetu për mi mimbera, të fol, o musliman moni, o musliman mos i largoni shpijave të Allahu si që po largoni. Gjithë këmi leta, e shene, 99% juve si janë më në gjami. Me njëherë ma zhjumos, një avë si jo shek kush në për gjamija.
Në për rrug, po. Në për kafe, po. Në për objekte sportive, po. Në për dyqane, po. Me për në për gjamia nuk shihet, që kjo milet nuk shihet në për gjamia, përveç pak që Allah na ka mëshiru me rahmetin e vetë. E nëse na ka që bohëmi, të largum prej Zotit, atëherë, është shumë natyrshme që Allah Ta'ala mundet me na denu, me denime nga më të ndryshme, denimi maj madhash që ka nisë me na uqu turpi për mjedisit ta, marë s'ka met, marë mes evladit dhe prindit, mes gruz dhe burrit, mes babës dhe bijes, mes evladve, vlaut dhe motrës, dhe mes shoqërisë në përgjithësi. Femra sot e ka shumë gjë normale me dalë e vdeshme, ma shumë këqyre të shtrenjtë një që e mbulume, se sa një që është kret e zbulume. Dhe në një shoqërit, këtir të qëroditme, nuk është çudi që Allah i naruit, Allahu me na dënu me dënime të rënda. Prej sebepeve po ashtu të furnizimit të mirë është të vekuli pështetja në Allahun Ta'ala. Ti kur të bën biznis, kur të bën pun, pështetju Allahu Ta'ala, edhe dije se nësi e bën hizmetin, risku ka me tarë për Allahu Ta'ala. E risk, ne e konsiderem gjdo gjë që të nginë ty në shim, edhe familjarët e tu. Qka të pranë është një meti Allahut Ta'ala? Por ne shpesh herë, momentin kur nuk na vjen risku i duhur, më tepër se sa që jemi mësu, me një heran komi. Dhe një prej faktorve të furnizimit është falenderimin ndaj Allahut Ta'ala. Ato që ta ka dhonë Allahu me qenë falenderus ndaj Allahut Ta'ala. Me thonë alhamdulillah. Nëse nuk ta ka dhonë të bolë që me thonë alhamdulillah ala kulli hal. Falenderimi i takon Allahut për çdo situa, për çdo gjendje. Ka keq e ma keq. Ka plot që Zoti i ka sprovu, nuk ka pare për ilaçet e vetë. Nuk ka pare për mique vladit tamën në shpi. Nuk ka pare për mja ble teshat veshëmbathin e fëmijës vetë. Librin. Allahu Ta'ala e ka sprovu. E ti falendëru Allahu Ta'ala për çdo gjendje. Edhe dhe lype mas të ne për Allahut si kur që do të flasim më vonë. Le in shakartum, le azidan në kumë. Se Allahu Ta'ala thot, nëse falenderoni Allahun, Allah i ka me ushtu ju. Nëse ti falenderon Zotin tënd, Zotin ka me ta shtu ty. Ama ti nëse gjitha në kosh, e kime pa vetin se veç kime shku të poshtë. Ska me të ushtu asgjë. Mi po nëse falenderosh, Allah i ka me ta shtu. E forma më e mirë e falenderimin ndaj Allahut është kryerja e obligimeve kërshi Allahut Ta'ala. Sikur që Allahu Ta'ala e porosit Daudin a.s. dhe i thot, punoni o familja Daudit duke qenë mirë njës, dhe pak nga robrit e mi janë mirë njës. Pak. Shumë pak jemi mirë njës ndaj mesive të Allahu Ta'ala. Qësh mi u falenderu Daudi a.s. ky pejgamberi Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala për dhënti që ja kishtë dhonë, Allah i tregaj, punoni o familja e Daudi që t'jeni mirë njës. Punoj punët që Allah i t'i ka obligu. Të na përshamu Zoti i jep fmi njërit masa e sa vjetë, s'po di qysh mi bosh i qyrë Zotit. Po hajte falë namaz, qama ishala, ishala, zvjen. Të ja cirkus për bëna, s'po di qysh mi bosh Zotit falenderim. Bjerin se është dhe Allahet, është falenderimi maj madhë, i ytin dhe Allahot tanë. Të ka bo gjitha të risk, të ka dhonë e vlatë, të ka dhonë shnetë, të ka pështu prej një smuje të keqë, e shej ka pështu prej kancerit, mi paj vazhdën, mos me iran sejgjde. Allahu Ta'ala edhe për kundër asaj, që i kishte pa vdekin shumë afë për syve të vetë, mi po shumë për e neve vazhdojmë të jemi mos mirë njës ndaj dhuntive të Allahu Ta'ala. Falenderimi majmi ndaj Allahu Ta'ala është mirë njohja edhe respektimi unave të Allahu Ta'ala. Mirë po shumë pak njerës ki që thëjnë e falenderim Allahun ose Elhamdulillah. Hajmë bukë se nisë imamën të Allahut, nuk thejmë bismillah, përfundojmë ushqimin, nuk thejmë elhamdulillah. Sa vetë a i njën me thonë elhamdulillah? E pim ujin, asë thejmë bismillah, në amën të Allahut, po e pi këtë risk të Allahut, asë kur ta përfundojmë gotën e ujin, nuk thejmë elhamdulillah. Dhe Allahut shumë qartë e ka thonë këtë fjalë në Kur'an, shumë pak, e falendorejnë Allahut ta. Kalile me të shkurun, sa pak që i një falendarusë.
rallë herë nim neve falëndrimin nëpërmjetësit tona për punën e Allahut tanë. Përkujto Allahun më shumë, Allahi ka më të përkujtu më shumë dhe ka më të shtuar riskun. Dhikri. Përkujtimi Allahut Teala ta shton riskun. Wala takunu kalladhina nasu Allah fa ansahum anfusuhum, sa Allah i thot mos u bani se ata që harrun Zotin e tyre Allah i harroi, ata se Allahu din keq me të harru. E harresa Allahu Teala është në udhëzim, bashi pa udhëzum. Harresa Allahu Teala është në furnizim, bashi pa furnizum. Dyrt e riskut mbyllen. Dhikri i hap dyrt e riskut. Nëse ti e harron Zotin, i largosh zikrit, çka thot Allahu Teala? ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا كوش تارغوت بر ذكري تام ونكم يا بو يتن افشتير ا اشتو يبون كوسوف شيبتارفه يتا ادو بانورفه كوسوفس مسلمان كوسوفس يتا افشتير اشت جتني ما شوم تو نو وشترسو رفي تو نو انغشتو ريبي سالاي بادات كوش دارغوت ذكري تيم فان له معيشه ضنكا كوم يا بو يتن ا وشترسومه Kanë me pas zërë me e tu. Do të presa ba, deri në këshamë me najtë, pa gru, pa fmi, me punë të randë, për me nëzjetë 200 euro. A dalin, a zdalin në herë. Jemë kom fjallën për pazargjit. Në herë del ma shumë, në herë hiq, me ditë të tëra, bo vakisë ka bo, seftë. Dhe ne vemi të pakë si pazargji, që i kalon ditas ka bo seftë. Apo hargjimet e veta ndoshta të qira, zëtë punëtorit nuk mundet me nëzjerë, pse përgjigjen e ki shumë të qartë. Largimi jëtë prej Allahut bënë që ti largohësh prej riskot dhe furnizimit të Allahut talë. Zeqati, kur e ki, nuk e jep zeqatin. E nëse tu pas nuk jep zeqat, edhe sadak, Allahut talë ta merë. O ahsin, kem ahsin Allahu i lejkë. Allah i thëtë bënë mirë, qështë zëtë jëtë ka bënë mirë ndajtë e. Nëse ti s'bën mirë, hiq ndaj rrethit, e të mirët edhe prej teje. Pse ti s'bën mirë? Për shka ti me pas atëhere? Kusht ta pa hajrin ty? Shemulli ati burrit që e kishte dëgju me lekt, e Allah o tale e kishte dëgju të fol nalt, shko dhe ujite bafqën e filanit. Pse? Për arsye se do t'a marim përgjigjen, prej vetë prënarit bafqës. Shko edhe ndjek i rehen, ku për shkën? Dhe kure pa reja shkoj dhe vetëm tokën e njanit, bafqen e njanit e ujiti, dhe sa toka tjera nuk ra shi. Në tokë tjetër nuk ra shi. I folja ti me emër, e përshëndeti tha unë ty nuk pot njën, ti kap ma din emnin, tha nuk ta di, po ta një ta emnin, nalt. Qka ke bot ti që Allah i pithat me lekut, shko dhe jep shi, filan tokën, e me leku i reve, kujdestari i reve, e pru këtë reve, e pru shiu në tokën të ndë. Allah tha nuk di diqtë posaqme që këmë bo përveç, që një të tretën e prodhimeve bujqësore të tokës e maj për familje time, një të tretën e dytë e rikthej si farë për sëri në tokë, e një të tretën e prodhimeve bujqësore tokës time japë sadak për ata që Allah s'ju ka dha. Allah i ty, nëse tipi jep ati që s'ka, Allah i ty për të bjerë, kur tjertë s'kanë, Allah i vetëm ty për të bjerë dhe për të lëshanë. Shi. Se ti e ke lypë dhe ti e ke meritu këtë punë duke jo bë mirë robërve të Allahut gjëllëshanë. E zekjatin, një prej kuptimeve të zekjatit është rritë, zmadhim. Zekjatin nuk paksohet nëse ti jepë. Se thotë Allahut të ala, kush do që hargjon rrugën Allahut, aj do të ja zavendësoje atë. Allah i kam me të zavendësu, atë që i ka hargju në rrugë të lotë. Edhe në dynjo, edhe në ahiret. Kër kush së fikë pëse ka dhënë zeqatë? Përvecë se u ka bo puna e ti më minë si sa që ka qenë. Jënë fikë ata që nuk kanë dhënë zeqatë dhe nuk kanë dhënë sadakë. Duatë mos i harronë punën tënde, njetën tënde, gjithë një lype për Allah të alë. Mos u tërpënë, mishtu duan, ndaj Allah me thonë gjithë për lypi prej Zotit. Kur s'lypë për Allahit, tërpënohu. Se kur t'lypë për Allahut, Allah i veç ka me dhënë, edhe ti duhet me lypë për Allahut, talë. Riskun, shëndetin, fëmijën, të miren, e kësaj dhe botës tjetër, lypë për Allahut, talë. Se Allahut, talë, thëtë,
وقال ربكم ادعوني استجب لكم. Dhe thot Zoti yt, kërkoni, bëni dua mu, unë ju përgjigjna, juve. Allah i lyp, thot, lypni që t'ju jap. Gjdo natë, në pjesën e tretë të fundit të natës, Allah u zbret në qilin e dynjas dhe thot, a ka kush që është të lyp prej meje t'i jap? A ka kush që po lyp falje t'ja fali? Zotit kanë ngushtu në rrezik, e që me falë namaz të natës, e që para hymjes kohës, namazit sabat, në pjesën e tretë, ndaje prej namazit akshamit, ndaje natën tri pjesë, deri në momentin kur hyn koha e sabat, me imsak, të Ramazan. Që atë pjesën e tretë të natës, lyp për Allah dhe këqyr Allah ja për t'i qelë rrugët. Pandaj, shtoj duat të Allahu Teala, adhën dynja dhe në ajret. Rabbena atina fi dunja hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. A nuk pa kënojmë neve në të hijat. O Zot na jep në këtë dynja të mira. O Zot na jep edhe në ahiret të mira dhe na ruaj për zjarmit xhehenamit. Allah e na ruaj. Gjithë po bëjmë dua. Muslimani që fal namaz gjithë e ka që dua. Prandaj shohësh mira, nëse i sinqert me Zotin, mirën në veten e vet, nimonin e vet, miro me gruën e vet, miro me evladin e vetë, se e ka lypë për Allahut mirësi. E nëse nuk është mirë, nëse ti se ki riskin halal, të e fitu, fitimin e ki haram, atëherë, kjo të reflektohet në ty, ti ki mu ka një pak naqëm, kjo reflektohet mardhanet e tua me grun dhe e blatë të tu dhe me shëqërin tonë. Edhe të tjere të rathi kanë me qenë pak naqëm me ty, nëse ti je prish me Allahun talë. Dhe së fundit kapurit me liber të Allahit dhe të ponurit me liber të Allahit dhe me sunet pejgamberit a.s. është faktori kryesor për furnizimin ton. Thotë Allahu Teala, tu fol për jahudit edhe krishterët që kanë jetu para ymetit ton. Thotë Allahu Teala, si kur ata të zbatonin të vratin dhe ungjilin, do të furnizoheshin nga lartë dhe nga poshtë kombëve të tyne. Nëse me të vrat edhe me ungjil, me ungjil, me pas me Bibel, me pas punu njerëzit para ymetit tonë, që shduhet, thotë Allahu Teala, të kishin punu me liber të Allahit, kisha mi dhonë në risk, prej nartit edhe prej pushtit. A mos punun, Allahu Teala u amur sundimin për durve të tyne dhe i pru muslimant, me udheqin në Persi, me udheqin në tokën e Bizantit, me qëtëru Stambol, me arë në Evropë dhe me sundu me shekuj. Deri sa e lanë Kur'anin dhe Sunnetin. Nëse me të vratë dhe me ingjil me punu, po tipën këto bereqete, po me Kur'an dhe me sënnet me punu. Dhe kur kanë punu me Kur'an e me sënnet, Allah i këtë tokën u anështre muslimenve, ne në momenti që ju largum librit Allah Ta'ala, e bom liber dvorazve, me kënu me zbushnika pas zbushnika, a me bërtit, nisën që se ka bo as Resulullahi, as sahabët, as Ebu Hanife, as Imam Shafi, as një prej djetarve të parë, përveç për biznismen hoxhallarve të cilët kanë pas qef me fitun këtë formë, një risk i cili nuk është halalit me fitun këtë formë. Me po miletit tonë mi, thonë, të të hoxha o i keq, ajo ta mam, hajde ti piskat se ti e ta mam, kjo e i keq, për dhe që zbën në këtë formë. Kurani e zbrit për gjalt me ponu me ta jo për deknit, më shku me trenu aty në voras me zvëshnika. Snin, kur gjoj e vdekni, sa të dush piskat. Vetëm nalë, kur bëjnë muhek njerës, vetë qatë moment e njën, i vdekni. Këpuc, për shumë familja, i vinë me lachet, hajde jaran që tash kalzo, kusho zëty jytë, kusho pejgamberi jytë, kusho dini jytë, he që tash jep gjeval. Qa ke bot i për zëtin tënë, po pyti i ki, këto në vorë kime dhonë për gjigje, për me fitu dyshek gjenetit, ti ki këfiz, apo da milioner mu bon, që aty në bon e milioner në vorë. Hajde dhe jep përgjigje. Allah në ajlet softi, inshallah, përgjigjet natën e vorrit. Allah i shtoft takvalëgin zemrat tona. Allah i shtoft imanin zemrat tona. Allah të ala përmisof gjenjen ton. Allah i shtoft riskun sofrat tona. Allah i përmisof gjenjen e fukarave ton. Allah të ala u dhasht atyne që s'kan. Allah të ala në aboft për vizitorve shpijave të Allah të ala. Allah në aboft vdekin e let. Allah në e marë shpirtin me iman jo rab. Allah i shëroft smuntit ton. Allahu Teala i pasurot fukarat ton. Allahu a letësot bërgjdive këthimin e borgjëve të tëne. Allahu gjellë në shanë hu në këtheft edhe njëherës ju me si kem qenë për para. E i qitë nga i let veta kjafirat, si kur që Allahu për e tregon madhnin e vetë. Allahu gjellë në shanë për misëf safët e muslimenve. E kullu qavli hadha wa staghfirullahi li wa lakum akhiru da'wanan. Elhamdulillahi rabbil alamin.